Palestina. Edhe më hinë mrena ku mnej qaty, s'kimi livrit hiç, një dy orë, tri, i kina ni, i kanë rreh, i kanë maltretue, edhe i kanë çu përpjetë kodrës anejna. Na i thujmë te kodra Bebushit atje nalt, atje i kishin masakru, 24 i kanë masakru me një vend. E i kishin prej, e i kishin bo tmerr e shkumët. I keni pa jo? Po, i kemi pa. Ato tani kemi nejt te shpia Sadik Osmanit, pe shpia Sadik Osmanit, jemi shku te shpia Rom Shabanit. Po jemi shku te shpia Rom Shabanit, jem dalë, une te dyert e Rom Shabanit, i ka pas një por dyert druni, si sot më kujtohet. Edhe gratë mija, hinën mrena në shpi, në shpi të Rom Shabanit. Se e ndrrum venin pe shpijës Sadik Osmanit, shkum te shpia e Rom Shabanit. Ato tani kum ni dhe ato blinda, luft, kërcima, sene, jem dalë te dyert, edhe jem ra shtu në bark, edhe kum kqyrë ka rruga kryesore na i thujmë. Mujsha me pa edhe nalt edhe poshtë, në dy anët. Me thonë diku një 100 metra, 150 metra, u kon një plakë e vrane, Saide Metoshit. Po nuk e disha une me emën kush është aja plakë, veç e por se është e vrane. Ato tani ardhë ato blindat e poshtë, i thujmë ollën nalt Berish, u ardhë, u nalë te kuforma.